Në mes të një atmosfere të gjallë dhe plot humor, Egli vendos të hakmerret ndaj gjestit për rrengun që ai i bëri më parë. Pasi ai e mbuloi me miell, ajo nuk mund ta linte me kaq. Me një buzëqeshje djallëzore në fytyrë, Egli kap një grusht të madh miell dhe fillon ta ndjek gjestin nëpër shtëpi. Ndalu, mos ik. Tani është radha jote. I thërret ajo, duke qeshur dhe duke vrapuar pas tij. Gjesti, i cili e kupton menjëherë që ajo nuk do të ndalet pa ia kthyer reston, fillon të vrapoj me shpejtësi, duke bërë zigzage mes mobiljeve dhe duke u munduar t'i shpëtoj sulmit të saj të bardhë. Egli, hajde, mos e bëj këtë. Po të kërkoj falje, të betohem. Thot ai duke qeshur, por në të njëjtën kohë duke ecur mbrapsht me hapa të shpejtë. Jo, falja jote nuk vlen. Tani do ta shohësh se me kë ke të bësh. Përgjigjet ajo, e vendosur për të mos e lënë të ikë pa ia hedhur miellin. Teksa gjesti tenton të kalojë pranë divanit, Egli bën një lëvizje të shpejtë dhe i afrohet aq shumë sa që ai e humbet ekuilibrin për një moment. Duke parë se nuk ka rrugë shpëtimi, ai fillon të ngjitet shkallëve me shpejtësi, por Egli nuk ndalet. S'ke ku shkon më tani. I thot ajo, duke ngritur dorën me miellin gati për t'ia hedhur. Në një moment, gjesti ndalon, duke menduar një strategji të fundit për të shpëtuar. Shiko, Egli, atje prapa teje është dikush gati të hedh ujë. I thot ai, duke u përpjekur t'i shpërqendrojë vëmendjen. Egli e kthen kokën për një sekondë, por e kupton menjëherë që ai po përpiqet ta mashtrojë. Kështu që ka puna? Tani s'ka më shpëtim për ty. I thot ajo dhe, pa u menduar 2 herë, i hedh gjithë miellin mbi kokë. Gjesti qëndron në vend, i mbuluar plotësisht me një shtresë të bardhë pluhuri, ndërsa Egli shpërthen në të qeshura. Banorët e tjerë fillojnë të qeshin dhe të duartrokasin, ndërsa gjesti, duke fshirë miellin nga fytyra, tund kokën me një buzëqeshje. Mirë, Egli, e fitove këtë betejë, por lufta nuk ka mbaruar. I thot ai me një ton sfidues, duke bërë që ajo të qesh edhe më shumë. Kështu, një tjetër moment gazmor kalon mes tyre, duke i bërë të harrojnë për pak çaste çdo tension apo debat në shtëpi, ndërsa loja e tyre bëhet biseda kryesore mes banorëve. Mes atmosferës së gëzueshme në shtëpi, Egli dhe gjesti e gjejnë veten të përfshirë në një lojë të çmendur dhe plot argëtim. Teksa janë në kuzhinë, fillimisht fillojnë të ngacmojnë njëri tjetrin me fjalë, por shpejt gjithçka përshkallëzohet në një betejë mielli. Gjesti, duke qeshur me të madhe, merr një grusht miell dhe, pa e menduar 2 herë, ia hedh Eglit mbi kokë. Egli, e befasuar, mbyll syt për një moment dhe, kur i hap sërish, sheh fytyrën e tij të qeshur dhe të gatshme për të vazhduar lojën. Do të më sulmosh ashtu? Mirë, tani do ta shohësh se me kë ke të bësh. I thot ajo me një ton sfidues, duke kapur një grusht tjetër miell dhe duke ia hedhur drejt për drejt në fytyrë. Gjesti shtanget për një moment, duke u kollitur lehtë nga reja e bardhë që e ka mbështjell, por më pas shpërthen në të qeshura. Kështu që ka puna. Atëherë, përgatitu. Thot ai dhe merr një grusht të madh miell, duke e ndjekur Eglin nëpër kuzhinë. Ajo, duke qeshur me zë të lartë, përpiqet të largohet, por gjesti është më i shpejtë dhe ia hedh gjithë miellin mbi shpatulla. Në pak sekonda, të dy janë mbuluar krejtësisht me miell, flokët e tyre janë bërë të bardhë dhe rrobat e tyre duken si të sapo dalë nga një stuj dëbore. Banorët e tjerë fillojnë të qeshin dhe t'i shikojnë me habi, disa duke i inkurajuar që ta vazhdojnë lojën, të tjerët duke u ankuar për rrëmujën që po bëjnë. Duket sikur kemi bërë ndonjë dasëm tradicionale shqiptare. Thot Egli, duke fshirë miellin nga sytë e saj dhe duke qeshur. Gjesti qesh edhe ai dhe e shikon Eglin me një vështrim ngacmues. Vetëm nusja mungon. Apo ndoshta e kemi këtu? Thot ai duke e parë drejt në sy. Egli e shtyn lehtë me bërryl, ende duke qeshur, dhe e paralajmëron. Mos guxo të më hedhësh më shumë miell, përndryshe do të zhys në ujë. Gjesti qesh edhe më shumë dhe e sheh si një sfidë. Hajde ta shohim kush do të fitojë atëherë. Loja vazhdon edhe për pak, ndërsa ata të dy e shijojnë këtë moment të lehtë dhe të çmendur, duke harruar për një çast të gjitha debatet dhe tensionet që mund të kenë pasur më parë.
Egli, duke e vështruar gjestin që ishte shtrirë në krevat, vëren se ai është në një gjumë të thellë. Ai duke i lodhur, ndoshta nga debatet, nga tensionet e ditës, apo thjesht nga raskapitja e lojës brenda shtëpisë. Pavarësisht gjithçkaje që kishte ndodhur mes tyre, pavarësisht shgënjimeve dhe fjalëve të ashpra që kishin shkëmbyer, Egli nuk mund ta shikonte atë ashtu, pa një mbulesë, i shtrirë në krevat ndërkohë që freskia e natës kishte filluar të mbushte dhomën. Ajo ngadalë afrohet, duke u siguruar që të mos bëj zhurmë, që të mos e zgjojë. Me duar të buta, ajo merr jorganin dhe e vendos mbi trupin e tij, duke e mbuluar ngadalë, sikur po kryente një veprim të natyrshëm, por që në të vërtetë kishte një domethënie më të thellë. Egli e vështron për një moment, duke marrë frymë thellë. Në fytyrën e tij të qetë, ajo mund të shihte një anë tjetër të gjestit, jo atë djalin sfidues, kokfort apo provokues, por dikë që ndoshta edhe ai kishte nevojë për kujdes dhe për dikë që të mendonte për të. Duket kaq i qetë kur fle, mendon me vete Egli, ndërsa një buzëqeshje e lehtë i kalon në fytyrë. Por sapo ajo bëhet gati të largohet, gjesti lëviz pak dhe mërmërit diçka nëpër gjumë. Egli ngrim për një moment, duke menduar se ai mund të zgjohej, por ai thjesht rrotullohet pak, ndërsa jorgani që ajo i kishte vendosur mbi trup mbetet aty. Edhe pse ndoshta nesër do të debatonin sërish, edhe pse ndoshta ai do të bënte sikur nuk i vinte re gjërat e vogla që ajo bënte për të, Egli e dinte që në një mënyrë apo në një tjetër, ajo ende kujdesej për të. Edhe kur ai e kishte mërzitur, edhe kur i kishte thënë fjalë të rënda, ndoshta ndjenjat e saj për të nuk ishin zhdukur plotësisht. Duke hedhur një shikim të fundit, ajo largohet ngadalë, duke e lënë gjestin të flejë i qetë, pa e ditur se dikush kishte qenë aty për të kujdesur për të. Gjesti dhe Rozana përplasen në një debat të ashpër, ku tensionet mes tyre arrin kulmin. Gjesti, i acaruar nga sjellja e Rozanës, i afrohet me një shikim të ftohtë dhe të ashpër, duke e bërë të qartë se ai nuk ka më durim për të. Ik zhduku, mos më fol më me gojë. Nuk dua të dëgjoj më asgjë nga ty. I thot ai me një ton të lartë, duke u përpjekur të mbajë qetësinë, por dukshëm i irrituar. Rozana, e befasuar nga reagimi i tij, i përgjigjet me një ironi të lehtë, po çfarë ke tani? Pse të djeg kaq shumë? Apo ndoshta e di që kam të drejtë dhe s'të pëlqen ta dëgjosh. Gjesti tund kokën dhe qesh me nervozizëm, duke kaluar duart në flokë. E di shumë mirë se çfarë bën ti. Ti je plot intriga, gjithmonë i manipulon situatat në favorin tënd dhe pastaj del sikur je viktima. Po e di çfarë. Nuk më intereson më. Nuk më don, as nuk të plas për mua, ndaj mos u mundo kot të bësh sikur të intereson. Rozana e vështron me një buzëqeshje të hidhur. Nuk më plas për ty? Ha, shumë mirë. Sepse as unë nuk dua të merrem më me ty. Më mirë larg një personi si ti që e ndryshon mendjen çdo 5 minuta dhe nuk di çfarë do. Gjesti shtrëngon nofullat dhe e shikon me inat. Shumë mirë atëherë. Qëndro larg meje dhe mos u mundo të më përfshish më në dramat e tua të kota. Unë kam punë më të rëndësishme se sa të merrem me ty dhe me lojrat e tua. Debati i tyre ndizet edhe më shumë, ndërsa banorët e tjerë i shikojnë me kurreshtje, duke ndjerë tensionin që po mbushte dhomën. Gjesti largohet me hap të shpejtë, ndërsa Rozana mbetet aty, duke buzëqeshur me ironi, sikur të kishte fituar diçka nga kjo përballje. Por në të vërtetë, asnjëri prej tyre nuk e kishte fituar këtë betejë, ishte thjesht një tjetër kapitull i një lufte që nuk dukej se do të përfundonte shpejt. Egli, e ulur pranë banorëve të tjerë, fillon të flasë për Gjestin me një ton të përzier mes habis dhe sigurisë. Ajo duket e bindur për atë që po thotë dhe nuk e fsheh as pak mendimin e saj. E keni vënë re se si më shikon ai? Jo një herë, jo 2 herë, por disa herë gjatë ditës. Gjesti mendon se askush nuk e kupton, por unë e di kur ai më kërkon me sy, thot Egli, duke tundur kokën dhe duke buzëqeshur lehtë. Banorët e tjerë e shikojnë me kurreshtje, disa të habitur, disa duke qeshur. Po mirë, ndoshta të shikon thjesht sepse je aty, nuk do të thotë se të do, i thot njëri prej tyre, duke e sfiduar. Egli nuk heziton t'i përgjigjet. Jo, jo. E di unë shumë mirë kur dikush të sheh rastësisht dhe kur dikush të shikon me një qëllim.
Gjesti nuk është tipi që e pranon kollaj ndjenjat, ai përpiqet ta fshehë, por unë e shoh në sytë e tij. Ai më kërkon, ai më vështron, ai e di shumë mirë që ka ndjenja për mua, por thjesht nuk do të pranoj para të gjithëve. Një tjetër banore ndërhyn duke buzëqeshur me dyshim. Egli, ndoshta thjesht e ke gabim, ndoshta ai të sheh nga inati ose thjesht nga kurioziteti. Egli tund kokën, e sigurt në atë që po tholl. Jo, jo. Ai më shikon me atë mënyrën e tij të veçantë. Ai nuk ka guxim ta pranoj, por unë e ndjej. Gjesti më do, por është kokfort dhe mundohet ta mbaj brenda vetes. Po nuk i shpëton syve të mi. Disa banor fillojnë të qeshin, të tjerë mendojnë mbi ato që ajo po tholl. A është e vërtet që gjesti ka ndjenja për të dhe nuk guxon ta pranoj? Apo Egli po e sheh situatën nga një këndvështrim i njëanshëm? Debati vazhdon, por një gjë është e qartë, marrëdhënia mes tyre nuk është e zakonshme dhe diçka po ndodh mes tyre, qoftë e pranuar apo e mohuar. Egli, duke vëzhguar nga një kënd tjetër, ndjen një val të fortë xhelozie që po e pushton. Ndërsa shikon Gjestin dhe Loredanën duke kërcyer dhe luajtur së bashku, ajo fillon të ndihet e tensionuar dhe e shqetësuar. Qeshjet dhe hapat e tyre të shpejtë, si dhe kimia që kanë mes tyre, i bëjnë Eglin të mendoj më shumë se sa duaj. Egli e sheh Gjestin që, me një buzëqeshje të plotë, po përpiqet ta bëjë Loredanën të qesh, ndërsa ajo i përgjigjet me të njëjtën gazmorësi. Ata po lëvizin në ritmin e muzikës, duke u ngacmuar njëri tjetrin dhe duke krijuar një atmosferë plot argëtim. Loredana, e mbushur me energji, po i jep hapin Gjestit dhe është duke u argëtuar me të sikur më parë. Por Egli, nga ana tjetër, fillon të ndjejë një bezdi që po i mbush mendjen. Ata duken kaq të lidhur, kaq natyrshëm së bashku, dhe kjo është ajo që e shqetëson më shumë. Ndërkohë, ajo shikon se Gjesti po e merr seriozisht momentin dhe po e çon në një tjetër nivel argëtimi, ndërsa Loredana duket se është e lumtur për këtë vëmendje. Ajo fillon të ndjejë një shqetësim të thellë dhe, pa mundur ta fshehë, i drejtohet një miqësore, por edhe me një ton të mbredh. Po shikoni ju të dy, ju duken kaq të lumtur bashkë, apo nuk keni menduar për ndjenjat e të tjerëve? I thot ajo me një theks të dukshëm paksa të ngurtë. Gjesti dhe Loredana e ndalin të qeshurën dhe e shikojnë Eglin, e cila tashmë po qëndron me duar të kryqëzuara. Gjesti, pa u ndjerë shumë i shqetësuar, përgjigjet me një buzëqeshje ngacmuese. Po, Egli, do të duhej të jesh këtu me ne. Pse nuk bashkohesh dhe ti, që ta bëjmë edhe më argëtuese? Thot ai duke i hedhur një sy Loredanës, e cila gjithashtu po qesh dhe e shikon Eglin. Egli e di që ka përjetuar një moment të vështirë, por ndjen se është më mirë të mbajë ndjenjat për vete. Megjithatë, nuk mund të ndaloj një val pasigurie të shpërthej brenda saj. Ajo, me një buzëqeshje të sajuar, ja kthen, ndoshta më vonë, për momentin, preferoj të shikoj. Kjo është mjaftueshëm. Gjesti e kupton se ajo është e shqetësuar, por ai e injoron për momentin dhe vazhdon të kërcen me Loredanën, duke harruar për disa çaste çdo gjë tjetër. Egli, duke vëzhguar nga një kënd tjetër, ndjen një val të fortë xhelozie që po e pushton. Ndërsa shikon Gjestin dhe Loredanën duke kërcyer dhe luajtur së bashku, ajo fillon të ndihet e tensionuar dhe e shqetësuar. Qeshjet dhe hapat e tyre të shpejtë, si dhe kimia që kanë mes tyre, i bëjnë Eglin të mendoj më shumë se sa duaj. Egli e sheh Gjestin që, me një buzëqeshje të plotë, po përpiqet ta bëjë Loredanën të qesh, ndërsa ajo i përgjigjet me të njëjtën gazmorësi. Ata po lëvizin në ritmin e muzikës, duke u ngacmuar njëri tjetrin dhe duke krijuar një atmosferë plot argëtim. Loredana, e mbushur me energji, po i jep hapin Gjestit dhe është duke u argëtuar me të sikur më parë. Por Egli, nga ana tjetër, fillon të ndjejë një bezdi që po i mbush mendjen. Ata duken kaq të lidhur, kaq natyrshëm së bashku, dhe kjo është ajo që e shqetëson më shumë. Ndërkohë, ajo shikon se Gjesti po e merr seriozisht momentin dhe po e çon në një tjetër nivel argëtimi, ndërsa Loredana duket se është e lumtur për këtë vëmendje. Ajo fillon të ndjejë një shqetësim të thellë dhe, pa mundur ta fshehë, i drejtohet një miqësore, por edhe me një ton të mbredh. Po shikoni ju të dy, ju duken kaq të lumtur bashkë, apo nuk keni menduar për ndjenjat e të tjerëve? I thot ajo me një theks të dukshëm paksa të ngurtë. Gjesti dhe Loredana e ndalin të qeshurën dhe e shikojnë Eglin, e cila tashmë po qëndron me duar të kryqëzuara.
Gjesti, pa u ndjerë shumë i shqetësuar, përgjigjet me një buzëqeshje ngacmuese. Po, Egli, do të duhej të jesh këtu me ne. Pse nuk bashkohesh dhe ti, që ta bëjmë edhe më argëtuese? Thot ai duke i hedhur një sy Loredanës, e cila gjithashtu po qesh dhe e shikon Eglin. Egli e di që ka përjetuar një moment të vështirë, por ndjen se është më mirë të mbajë ndjenjat për vete. Megjithatë, nuk mund të ndaloj një valë pasigurie të shpërthej brenda saj. Ajo, me një buzëqeshje të sajuar, ja kthen, ndoshta më vonë, për momentin, preferoj të shikoj. Kjo është mjaftueshëm. Gjesti e kupton se ajo është e shqetësuar, por ai e injoron për momentin dhe vazhdon të kërcen me Loredanën, duke harruar për disa çaste çdo gjë tjetër. Gjesti, me një buzëqeshje të madhe në fytyrë dhe një shkëlqim lozonjar në sy, i afrohet Loredanës, e cila po qëndron e qetë, e pavetëdijshme për atë që po përgatitet të ndodhë. Ai e kap pa pritur në bel dhe, pa e paralajmëruar, e ngrit lart në ajër me forcën e tij. Loredana bërtet me zë të lartë, duke u kapur instinktivisht pas supeve të tij. Gjesti, mos. Më lër poshtë. Kam frikë. Bërtet ajo, duke u përpjekur të lirohet nga duart e tij, por ai vazhdon ta mbaj pezull, duke qeshur me të madhe. Ej, qetësohu, Loredana. I thot ai mes të qeshurave, ndërsa ajo përdridhet dhe shkon këmbët në ajër. Nuk do të lëshoj, por shiko sa e lehtë je. Sikur të mbaj një pupël në duar. Loredana vazhdon të bërtas dhe të qesh në të njëjtën kohë, ndërsa përpiqet të gjejë ekuilibrin. Gjesti, po të them seriozisht, më lër poshtë. Mos u tall me mua. Banorët e tjerë, të ulur përreth, fillojnë të qeshin dhe të brohorasin, duke i nxitur të vazhdojnë lojën. Mbaje edhe pak, Gjesti. Thërret dikush nga larg. Dakord, por vetëm nëse premton që nuk do më bërtasësh më. I thot ai me një shikim ngacmues, Loredana, duke mos pasur zgjidhje tjetër, tun kokën dhe i përgjërohet. Po, vetëm lërm poshtë, të lutem. Gjesti më në fund e ul butësisht në tokë, ndërsa ajo pshertin me lehtësim, por e shikon me një shikim paralajmërues. Do ta mbaj mend këtë, Gjesti. Do të hakmerem. I thot ajo duke e goditur lehtë me pëllëm në krah. Gjesti qesh me të madhe dhe i jep një shkelje syri. Mezi po pres të shoh çfarë ke në plan. Shtëpia shpërthen në të qeshura dhe atmosfera mbushet me energji pozitive, ndërsa të gjithë vazhdojnë të diskutojnë për episodin e papritur mes tyre. Rozana, e ulur në një cep të shtëpisë, me duart e kryqëzuara dhe një shikim të mbredh, fillon të bisedojë me Danjen për Eglin, duke mos e fshehur as pak pa kënaqësinë e saj. Ajo lëkun kokën dhe pshertin thellë, sikur të mos e kuptonte dot sjelljen e Eglit. Danja, unë se kuptoj fare këtë vajzë, thot Rozana, duke ngritur vetullat me habi. Egli është një vajzë e keqe, se di si nuk i vjen turp. Pas gjithë asaj që ka ndodhur, ajo ende i rri mbrapa Gjestit. Nuk e ka asnjë lloj dinjiteti. Danja, e cila e dëgjon me vëmendje, e tun kokën dhe nënqesh paksa. Po pra, Rozana, edhe unë e kam vënë re. Ajo bën sikur është e fortë, sikur nuk i intereson më, por në fakt nuk e lëshon dot Gjestin. E ndjek kudo, i flet, kërkon vëmendjen e tij me çdo kusht, i përgjigjet ajo. Rozana lëkun këmbën dhe vazhdon e acaruar, pikërisht. Unë nuk e kuptoj se çfarë mendon ajo. Po i del vetja fare keq. Gjesti nuk e do më, ai thjesht po tregohet i sjellshëm me të, dhe ajo e merr si shenjë që ai ka ende ndjenja për të. Është qesharake. Danja pshertin dhe tun kokën me keqardhje. Dhe pastaj ankohet se ai e përdori, se ai e bëri të ndihet keq. Po mirë, atëherë pse vazhdon ta ndjek? Pse nuk e lë rehat? Rozana mbyll syt për një moment, sikur të përpiqej të ruante durimin. Sepse Egli është vajzë e tillë. Ajo nuk e duron dot që Gjesti të mos e ketë më në vëmendje. Ajo e do dramën, i pëlqen të luajë rolin e viktimës, por në fund të ditës është ajo që e kërkon këtë situatë. Danja tregon një buzëqeshje ironike. Po të mos i rrinte mbrapa, mbase do të kishte ruajtur pak dinitet. Por jo, ajo thjesht nuk di të ndalet. Të dyja tundin kokën me shgënjim, duke kuptuar se Egli nuk kishte ndërmend të ndryshonte.
Ndërkohë, në një cep tjetër të shtëpisë, Egli dhe Gjesti po bisedonin, pa e ditur që Rozana dhe Danja po e analizonin çdo lëvizje të saj. Gjesti ulet pranë Danjës dhe fillon t'i tregoj për marrëdhënien e tij me Eglin, duke i shpjeguar se ai nuk ka ndjenja romantike për të, pavarësisht se ajo duket se kërkon më shumë nga ai. Shiko, Danja, thot ai, duke marrë një frymëmarrje të thellë, me Eglin nuk do të ketë asgjë mes nesh përveç miqësisë. Nuk e di pse ajo vazhdon të mendojë ndryshe, por unë ja kam bërë të qartë që nuk dua më shumë se kaq. Danja e shikon me një shikim të dyshim dhe e pyet, po mirë, atëherë pse vazhdon të qëndrosh afër saj? Pse nuk i jep fund kësaj situate një herë e mirë? Gjesti tund kokën dhe pshërtin. Sepse nuk dua ta lëndoj. Nuk është se urej apo dua ta shoh keq, thjesht nuk ndjej të njëjtën gjë që ndjen ajo për mua. Kam tentuar t'i shpjegoj, por duket sikur ajo nuk dëshiron ta kuptoj. Vazhdon të më afrohet, të më kërkoj vëmendje, dhe unë nuk e di më si t'ja bëj. Danja buzëqesh me ironi dhe i thot, Gjesti, po më duket sikur po i lë shteg. Nëse vërtet nuk do asgjë me të, atëherë duhet të jesh më i prerë. Egli është vajzë e zgjuar, por nëse i jep shenja të gabuara, ajo do të vazhdoj të shpresoj. Gjesti pshërtin sërish dhe kalon dorën në flokë. Ndoshta ke të drejtë. Por unë nuk dua të bëhem njeriu i keq në këtë histori. Thjesht dua që ajo të kuptoj vetë dhe të ndaloj së insistuari. Nuk dua dramë, nuk dua të krijoj probleme. Do qëndroj thjesht shok me të, por asgjë më shumë. Danja e shikon me një shikim të mprejtë dhe i thot, po të ishte ashtu, ajo do ta kishte kuptuar me kohë. Mbase je ti ai që pa dashje po e lejon këtë situatë të vazhdojë. Gjesti nuk përgjigjet menjëherë, por duket sikur mendon thellë për fjalët e Danjës. A do të marrë ndonjëherë fund kjo histori mes tij dhe Eglit, apo do të vazhdoj të krijoj tensione mes tyre? Gjesti afrohet me një buzëqeshje të lehtë në fytyrë dhe shikon Danjen me një vështrim ngacmues, duke i folur me një ton të butë por plot siguri. E di që më do, por nuk e pranon, i thot ai duke e parë drejtë në sy. E sheh mënyrën si më shikon? Si buzëqesh sa herë të afrohem. E di që s'do ta pranosh me zë të lartë, por unë e di të vërtetën. Danja tund kokën dhe qesh me ironi, duke e shtyr paksa me dorë. Gjesti, lëre këtë lojën tënde. Nuk ke asnjë ide për atë që mendoj unë. Mos u bëj aq i sigurt. Por Gjesti nuk ndalet, vazhdon ta shikoj me një shikim të thellë dhe misterioz, duke i thënë, po mirë, nëse nuk më do, pse skuqesh kur të flas kështu? Pse nuk më shmang? Pse gjithmonë përfundon duke folur me mua? Danja e ul shikimin për një moment, sikur nuk di çfarë të thotë, pastaj e hedh shakan për ta larguar situatën, sepse ndonjëherë më keq ardh dhe dua të jap pak vëmendje, se përndryshe do ngelesh vetëm. Gjesti qesh me të madhe dhe tund kokën. E po, nuk e di, por unë them që ti je e bukur si një yll dhe një ditë do ta pranosh vetë atë që po përpiqesh të mohosh tani. Danja qesh, por nuk jep një përgjigje të qartë, duke lënë të kuptohet se ndoshta fjalët e Gjesti nuk janë dhe aq larg së vërtetës.